Të nderuar, do të mundohemi që në këtë takim, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, të flasim për një vlerë të mirëfillt, një vlerë të madhe, një vlerë me rëndësi dhe me peshë, të cilën duhet të stimulojmë dhe të inkurajojmë njëri tjetrin vazhdimisht të pajisemi dhe stolisemi me këtë vlerë. Ajo është gjymertlloku, ajo është bujaria, ajo është dordhënia. Pra të jemi njerëz bujar, fisnik, gjymert, dordhon. Dhe kjo çështje del në shesh edhe më tepër në Ramazan. Dhe kur flasim për këtë temë, zakonisht parashlohet pyetja, a fuvall, pse na flasim për këtë temë? Nevoja për të folur për këtë temë është e madhe për arsye të ndryshme. Për tyre, për shkak se situata dhe gjendja ekonomike në vendin tonë është e vështirë. Dhe kemi nevojë të jemi bujar, fisnik dhe gjymert për të ndihmuar ata që kanë nevojë për ndihmën tonë. E dyta, me gjymertllëkun dhe bujarin tonë fitojmë shpërblime të mëdha të Allahut dhul xhelal. E treta, nëpërmes bujarisë, fisnikërisë dhe gjymertllëkut ne e plotësojmë synimin dhe qëllimin e agjërimit. Pastaj kjo fe është fe bujare. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është fisnik, Ramazani është muaj fisnik, Kurani është fisnik dhe besimtari që agjëron këtë muaj duhet të jetë fisnik, e fisnikëria e tij del shesh me gjymertllëkun dhe bujarinë e tij. Allahu dhul xhelal i mëson besimtarët që të ruhen nga kopracia, e cila është e kundërta e gjymertllëkut. Dhe se me gjymertllëk i afrohen Allahut, edhe me kopraci largohen nga Allahu. Dhe se rruga e vetme e shpëtimit në dunjo dhe në ahiret është me qenë bujar, fisnik dhe gjymert dhe me urujt nga kopracia. Për të cilën gjë Allahu dhul xhelal në surën Al-Hashr ajeti 9 thot: "Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun." E ai që e ruan veten nga kopracia, ai është i shpëtuari. Do thot nuk ka rrugë shpëtimi të nderuar vëllezër, të nderuar besimtar, nëse na nuk insistojmë të pastrojmë veten tonë nga ky ves kopracia dhe të stolisemi nga vlera e gjymertllëkut dhe bujarisë. Pse lidhet bujaria me Ramazan? Ne përmendëm pak më herët sepse muaji Ramazanit është muaj e fisnikërisë dhe besimtari fisnikërohet me bujarinë e tij. Por këtë e vërteton ajo që na e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi që bërivet Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet të tjera nga Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma i cili thot: "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas." Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu më bujar. "Wa ajwada ma yakunu fi Ramadan," edhe më bujar ishte në muajin Ramazan. "Hina yalqahu Jibril fi kulli laylatin fayudarisuhu al-Quran," ku takoi për çdo mbrëmje me Jibrilin alayhis salam, edhe e mëson të Kur'anin para ti, fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte edhe më bujar në Ramazan se sa era që bën pëllënimin e fryteve edhe sjell bereqetin. Pra ky hadith që nuk ka dyshim në saksinë e këtij hadithit, na bën të qartë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shumë bujar si zakonisht. Po në Ramazan ishte edhe ma bujarë se sa zakonisht. Kjo është një. E dyta, që në adhenë shesh nga kjo hadith i madhë që të regon Abdullah ibn Abbasi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në Ramazan, takimi me Ramazanin e shton bujarin të njeriu. E treta, takimi me njerës të mirë, me kryesa të mira e shton bujarin. Takimi i pejgamberit alaihi wasallam me Gjibrilin alaihi wasallam për të lexuar dhe studiuar Kur'anin, e shtoj bujarin të këbësim tonë. Andaj për këto arsye edhe ne si musliman në Ramazan duhet me qenë ma gjymert. Edhe kjo del shesh në format të ndryshme. Kemi ndëgjuar na për shemë në vendin ton, po edhe në vendet të ndryshme, se njerëzit pasanik, trektar, pa Ramazanit grumblojnë sadaka edhe zeqat dhe bëjnë paketa dhe undajnë të varfurve. Dhe kjo është shenjë gjymertllëkut. Apo pastaj të gjitha familjet tona e kanë traditë dhe zakon që të shtrojnë iftar për farefisin, për akraban, për dashamirët, edhe kjo është shenjë gjymertllëkut. Dhe kështu na duhet të edukojmë veten dhe fëmijët e tanë me gjymertllëk që të fitojmë shpërblimet për Allahut subhanahu wa taala.
Kështu Allah, kështu është cilësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu duhet të qenë edhe na muslimanët, ndjekësit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për të cilën gjë Allahu dhe në Kur'an thot në surën Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha katira. Ju e keni shembullin më të mirë në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për kënd kjo, për atë që shpreson Allahun dhul gjelal dhe ditën e mbram dhe e përmend Allahun subhanahu wa ta'ala shumë shpesh. Të ndëruar besimtar, të ndëruar vlezër, sadakaja dhe bujaria kanë një vlerë të madhe në fejnë islame, të cilën vlerat të cilat nuk mund të numrohen me numra, dhe sasi e tyra shumë e madhe. Na do t'i përmendim disa prej vlerave që i ka sadakaja dhe bujaria në jetën e besimtarit, që me këto të motivojmë njëri tjetrin për të qenë bujarë dhe për të qenë gjymert dhe për të dhënë sadaka dhe për të dhënë lëmosh. E para, sadakaja e fik hidhnimin Allahu dhul gjelal. Ne jemi njerës, jemi të dopt, bëjmë gjunahe. Gjunahe që ndoshta shkaktojnë hidhrimin Allahu dhul gjelal. Me sadaka e fikim hidhnimin e Allahut. E sadaka tut fi ghadab ar-rabb. Sadakaja e fik hidhrimin e Zotit dhul gjelal, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe mos kishte fitime tjera përveç saj do të mjaftonte, se kur nuk është Allahu i dhënë me besimtarin, domethënë është i kënaqur me të. E me atë që është i kënaqur në Allahu, ai ka fituar të mirat e dunjas dhe të mirat e ahiretit me lejen e Allahut subhanahu wa taala. E dyta, sadakaja e largon të keqen, domthonë dëmet e këqija që i vijnë besimtarit, ja largon sadakaja. Sikur se ka në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sadakaja e ruan besimtarin nga të këqijat që mund t'i vijnë mbi kokë atij. Dhe normalisht kjo është interes dunjaja, domthonë edhe nëse flasim me gjuhën e biznesit, e bën një të mirë që me ta sjell një të mirë, apo e bën një të mirë që me urrit nga një keqe. Dhe në këtë rast me sadaka besimtari e ruan veten nga të këqijat që mund t'i vijnë prej Allahut subhanahu wa taala. 3. Besimtari nëpërmes sadakas dhe lëmoshës e argumenton besimin e tij që ka në Allahun dhul gjelal, bindjen e madhe që ka në të dhe mendimin e mirë që ka njeriu për Allahun subhanahu wa taala. Pse? Se jep lëmosh se i beson premtimeve të Allahut. Jep sadaka se je i bindur se Allahu ka me ta kthy shumë fish dunjën në ahiret. Dhe normalisht jep sadaka se kiti mendim të mirë për Allahun. Se ky Allah që ti të ka mësuar me dhon sadaka ka me ta kthy me të mirë dunjën ahiret dhe s'ka me harru këtë vepër të mirë që ti e bën. Dhe për këtë shkak të ndërruar vëllezër, na duhet të përmendim këto gjëra në mexhiset tona, në konaqet tona. Për shembull, në kohën e iftarit, para iftarit, pas të ravije, do të kutërim me muhabet në çajtore, në kafe, të rritë, në internet, ti përmendin këto vlerat e bujaris që të motivohen, se gjithë, dikush ka me thonë hoqë, ti përfolë, po unë jam i ri, s'kam rogë, s'kam shumë pasuri, a thu, më kaplën edhe mu, të kaplën edhe ty, se ti nëse s'ki, do më thonë 100 euro, të i ki 5 euro, i ki 10 euro, i ki 20 euro, i ki 2 euro, mundohu që edhe me qëto 1 euro, apo 2, apo 3 tujet, bësh pjesmarës me një pun të hejt edhe të mirë, të japsh që ati që s'ka hiq, edhe me këtë fitosh përblimi për Allahu subhanu tërë. E katërta, sadakaja është argument i mëshirës dhe ndjenjave që kemi për tjerët. Ashtu si kurse është letësim i gjërave, largimi ngushticave, ndihmes e Zotit për atë që i delë ndihmë vëllazëve të kështë më ratë. Dhe të normalisht një fukara, një ingratë, një njëri që ka nevoj për ndihmë të shkone dhe ja që një paket më ushim natën e partë Ramazanit. Është gëzimi madhë për te. A i ketë gale, si ka me kadu Ramazanit, ketë vështisi, si ka me qelë iftarin, me që ka me qelë iftar, me që ka me qelë syfyr, ti a qoj një paket ushim që i mjaftën për ketë Ramazan, pa dyshim se kjo është një ndim e madhe, është një letësim i madhe, është një largimi një ngushticet madhe. E, si kur se ka në hadith për nga mejtë, asam, Wallahu fi auni l'abdi ma kanë l'abdu fi auni akhi, Allahu është në ndihmën e besimtarit, për deri sa ai besimtar është në ndihmën e vëllahut të vetë. Shikoni? Pra më do ti, ja qëve një paket u shqim të fukaras, e fitove ndihmën e Allahut. Qka është ndihmë Allahut? Me qka të ndihmën Allahut? Me qka të dush? Allahut të ndihmën me qka të dush, se është pranari i qive dhe tokë dhe qka ka me së tyre. Me qka të dush ka mundësi me ndihmën, për këshka këtë ndëruar vlezër, të azjasin dorën fukarave, të jem afer fukarave, që të ndihmën me atyre, e të fitojmë ndihmën e Allahut subhanahu wa ta'ala. 5. Sadakaja e shton pasurin, i sjell të mira dhe bereqet. A ka mundësi kjo me kanë e vërtet? Ka mundësi. Tjeni të bindun
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun min sadaka. Asnjë pasuri nuk paksohet për sadakas. Paksohet pasuria kur të harxhosh në haram, në për kafe, në për muzika gjalla, në për gjëra të kota, në për gjëra të panevojshme. Në si popull, po të jemi ekonomik sa duhet, se në për oda këtë bomi na ekonomista dhe të tregojmë për ekonomin globale. Mirë, kur ta shofsh, një njeri ka bo shpi tre kat, a veç një kat e shpizon. Ku është ekonomia në këtë rast? Hargjime në rrymë, hargjime dhe më thonë në zemje, hargjime në pastrim, hargjime në shumësene. Pa pas nevoj. Mirë për punë e qalëmit, e punë e mendjemalsis, e punë e saltanateve, e ki bo shpi e në tre kat edhe nuk jeton të aspekt, për shemëll me punë e gulbeqarve tonë. Aja tje, është gjyt, është fut në kredi dhe në fit, me bo një shpit madhe këtu që mësta këtë kërkosht si aj 500.000 euro shpi ka bo. Tjetër 100.000, tjetër 200.000. Po këto pare, po të ishin ekonomizua në formë tjera, do të kishtë qenë me levërdishme, edhe për ta si ekonomi, po edhe për ta si se vape. Mirë po fatkesisht, dhe thot nuk japim për sadaka, sa japim për saltanate, sa japim për knasit e kësaj bote. Ajo që hargjohet në knasit e kësaj bote, ajo shkon, tretet, hargjohet, harohet, bile ndosht të bot gjuna, edhe kemi dhonë logari për Allah nëse ke hargju me haram. A sadakaja jo, ajo ka me mbet, ka morit, ka më kultivu dhe të Allah u keme pa dhe keme gjithë. Ande dalimi është i madhë, pra ma ne ka sa malun mi sadaka, nuk paksohet pasurije për sadakasë. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se Allahu dhul xhelal thot anfiq unfiq alik. I jep që unë të t'jap ty. I jep, jep i tjerëve, të ngratëve, studentëve, njerëzve që kanë nevojë, atyre që mundojnë me berhafen Allahu dhul xhelal, ata që shfrytëzojnë mjetet bashkëkohore të teknologjisë për ta thirrin në fenë Allahut, kemi na problem. Nëse na nuk harxojmë këtë pasurinë në edukimin e fëmijëve tonë, në arsimimin e fëmijëve tonë, nesër do t'japim ndoshta shumë më shumë për t'i shnosh prej drogës, për t'i shnosh prej alkoolit, për t'i shnosh prej punëve të këqija, mirë po kam qenë ndoshta vonë. Pra çka këtë nderuar vëllezër, duhet më i qel syt. Edhe sot më investu në edukimin, arsimimin, edhe më ndihmu atyve që mundohen me eduku dhe arsimu popullin tonë, që të fitojmë në pastaj shpërblimin për Allahut dhe normalisht në eshtën Allahu dhul xhelal pasurinë. 6. Sadakaja, lëmosha, bujaria është kak që njeriu me hinë në hirin e arshit Allahu dhul xhelal, a di që s'ka hije tjetër veç hije sa Allahu subhanahu wa taala. Pra, shikoni çfarë shpërblimi i madh, tash kaluam për shpërblimin e dunjo, një shpërblim i madh në ditën e vështirë, ditën e ahiretit. Fi yawmin kana miqdaruhu 50000 sana. Në ditë e cila vlerësohet si 50000 ditë. Dielli mbi kokë, nxehtësia e madhe, kallabollok shumë njerëz, miliarda njerëz, tash kërkon të hije. Nuk mundesh me gjetë, veç një hije është, hije arshit Allahut dhul xhelal. Mundohesh me hije atje të kadalt. Aty hin veç 7 kategori njerëzi, 7. Për tyre ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqa yaminuhu. Njeri që dha sadaka me dorën e djathtë, e fshefi, sa që nuk e mori veç dora e majtë. Çka ka dhënë dora e djathtë? Në disa transmetime të këtij hadithi që ndron, njeri i cili dha sadaka me dorën e majtë, që nuk e din dora e djathtë çka ka dhënë dora e majtë. E ulemat kanë thonë, dikush pi ulemat hadithin kanë thonë, ky rivajet nuk është i sakt sepse zakonisht është e njohur rivajeti me dorën e djathtë. Të tjerët kanë thonë, jo, kjo është e sakt. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me qëllim e ka përmendur dorën e majtë. Pse se zakonisht njeriu kur jep me dorën e djathtë. E ky njeri e mshefi sadakon çast shumë saqë e dha me dorën e majtë që mos me urrejt se është duke dhënë sadaka. Edhe na të nderuar vëllezër, të japim që të shpëtojmë ditën e vështirë kur dalim para Allahut dhul xhelal, ditën që s'ka hije tjetër përveç hijes së tij subhanahu wa taala. Pastaj gjithashtu sadakaja ndikon në largimin e telasheve dhe vështirësive nga jeta e njerëzit. Pse? Se kur ti ja don të mirën dikujt, i ndihmon dikujt, pa dyshim se ka me dalë dikush me të një muti në momente kër kiti të lashe. Thot imami Mkaimi, rahimullahu ta'ala, sadakaja ka një ndikim të qëditshëm në largimin e të lasheve, edhe në qëfë se është nga mëkatari, ose zulumqari, madje edhe nga mos besimtari. Pra, edhe jo besimtari që është filantrop, human, që është dhe më njëri që jep të tjerëve, edhe ati Allahu e ndihmon, edhe ati Allahu ja jep jetën e lehtë në dunjë,
normalisht ai nuk ka shpërblimin në ahiret. Dhe për këtë shkak do të thotë Ibn Kaimi, pra edhe mëkatari, edhe zullumqari, madje edhe jo besimtari që është dordhon, që është bujar, që jep lëmosh, do të fiton largimin e telasheve, fitneve dhe trazirave nga jeta e tij. Kjo gjë është e njohur në mes të njerëzve. Don këtë njerëzit e din këtë punë dhe e kanë pa me sy, jo vetëm se si informatë teorike, të gjithë banorët e tokës e konfirmojnë një gjë të tillë. Domthonjë kjo është një mohabet që vetë na e folim, ama këtë e din pa kurrë fare dyshimi. E shtata apo e teta, sadakaja e zgjeron gjoksin dhe e gëzon shpirtin e besimtarit. Normalisht, secili njeri kur bën një vepër të mirë gëzohet. Edhe normalisht ajo ja zgjeron gjoksin, e bën më rahat, e bën më të qetë. Ibn Kaimi gjithashtu rahimallahu taala kur flet për këtë çështje thotë sadaka dhon si ai që jep sadaka. Çdo herë që jep sadaka i zgjerohet gjoksi dhe zemra, ka rahatlëk në shpirtin dhe zemrën e tij. I forcohet gëzimi, se është agjërueshëm plus edhe kur jep sadaka, kur e shef se dikush fiton prej kësaj edhe më tepër i shtohet gëzimi atij. I shtohet domethën galdimi e po mos të kishte në sadaka dobi tjetër përveç kësaj, thot Ibn Kaimi, do të mjafton të për njerëjun që të ashton këtë vepër dhe të nxiton drejt saj. Do më mjafton që ti gëzohë shumë, kur e shef se dikush, edhe kjo ka ndodhë, me disa miq edhe shok edhe gjemati, që kur kanë shku për shemëll në Ramazan, në prag të iftarit, apo në fillim të Ramazanit, apo në fillim të Bajramit, në prag të Bajramit, mi qu pa qeta fukarave, ata kur e kanë pa, paqetën me ushim dhe ai këtu menuar se a thuvall çka ka mëshruar në sofrën e Bajramit kur e ka pa domethën atë paqet është gëzu i kanë rreth lot e gëzimit. Edhe tash ti që e bën këtë aktivitet dhe shef atë duke qajt nga gëzimi, po ti gëzohesh edhe më shumë se ai. Edhe padyshim se ky gëzim është ajo që duhet na më përjetu në Ramazan, edhe normalisht duhet më shtuë në mesin e besimtarëve dhe kështu lidhen besimtarët njëri me tjetrin. Kur në Ramazan domethën kur në Ramazan e ndajnë bamirësin edhe ndajnë humanizmin edhe ndajnë solidaritetin me të tjerat. 8-9 shamet përëndëve për vlerave të sadakas dhe bujaris është edhe ajo se Allahu Dhul Gjelal ja kompenzon pasurin ati që jep sadaka. Pra ta shton e ta kompenzon, nuk të dukush thot unë i kam 100 euro si t'ja qa boj pas se s'kam 100, mosu t'esh i bindun se Allahu Dhul Gjelal si gjithon 100 kam me t'jithon 1000. Ja sot, ja nesër, nëse vonohet, mos ki dyshim se ka me ta kthyn në format të ndryshme që ti do të befasohesh, do të habitesh. Për këtë shkak, jep dhe mos u ndal. Allahu Dhul Gjelal, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na e tregon këtë gjë në hadithin që e bënë i vetë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi. E thot, ma min jomin yusbihu fil ibad. Çdo dit që qohen saba njerëzit, illa wa malakani yanzilan, zbresin dy melaçet e kinjerit, domthon te one te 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 ai te te katërt te secili pinëve sa ba kur çohet, vin dy melaçet e kinjerit. Njëri thot Allahumma ati munfaqan khalafa, o Allah, te ai xhumer di kur shkojn, bën dua ki meleki dhe thot o Allah, jepi këtij njerit se ki jep, edhe atë që jep kompenzoja, mos ja lën bosh. E kur shkojn te kopraci, të aj dhe më thonë neqezi, të aj dërshëtërnguari, të aj pecia, që aj qirë veç për veti, për të me laqa tjetër, thotë, Allahu me alti mu mseken telefa, o Allah, ki që sjep, hargjoja që atë pasurin më stakzoja azvet, subhanallah. A i besoni këti hadithit për nga mirët a.s. apo keni dyshim? Se fatkesish njëzit të ndëgju ajete dhe hadithe, të mos mendu rreth tyre, të mos u mundu me gjetë argumente konkrete nga jete për diçme njerëzve, kanë filluar dhe mos mi besu haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj ti je i bindur se ato që e thot, dash, kjo dua nuk e kam bëu unë, po e ka bën me laçë që duaja e me laçës është 100% e pranuar te Allahu Dhul Gjelal. Njëra me laçë thotë, Allah i jep i këtij se ki jep, edhe kompenzoja mushat bëshllokun që u kriju të dhon. E ka pas një tub me pare, një trush me pare, i ka dhon, Allahu Dhul Gjelal ja mush atë vendin me trush tjetër edhe madh me pare. Ki tjetër e ka bo trushin me pare veç për veti, zdo me do. A ti, Allahu Dhul Gjelal, që ka thot me laqa? A ti që sjep, hargjohet pasurin. E shef si hargjohet pasurin. Edhe na imi kemi shembuj të shumë të ndërruar vëllezër, që kush nuk hargjohet pasurin në hajrë, në veprat mira, aty kush të knashtë Allahu, ka mi hargju ati pasuria. A më fatkecish ka mi hargju në vene ku a i s'ka qef. A në spital, a në burg, a në advokat, a në punëshia ka mi hargju dikun.
në të vendet që ai mas pak i ka dëshirë, ama normalisht se ku nuk është njëri gjymert, hup në dunja edhe hup në ahiret. Qa fiton njeriu nga bujarija? Edhe kjo pa dyshim është ajo që na motivon edhe ma shumë, nuk janë vlerat që i ka bujarija dhe sadakaja në jetin e besimtarit. Qka fiton besimtari? E para, bujarija ndikon në mbrojtjen e nderit, se je njeri faqebardh, je njeri burr, që kur të është dikush në zor, deri thue, unë edhe qa kam jam me ty. Si që tha Ebu Bekri radiallahu anhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasullallah, tha qka të kam une e jap për ty. Pse se të besoj, i besoj idealit tan, i besoj qëllimit tan, i besoj sinqeritetit tan, edhe jam i gatshëm që me dhonë, dhe më dhonë kontribut maksimal për ty. E mbron derin, e mbron burnin, e mbron faqen tonë, dhe më ndje faqe bardh, e mbron fytyrën tonë. E zbut zemrën dhe i forcon lidhjet vllazërore mes besimtarëve. Normalisht, për shembull, kur t'ia bësh një nerë dikujt, kur t'ia zgatish dorën dikujt, ai s'ta harron kurrë. Edhe don Allahu dhul xhelal edhe ta kthen të mirën me të mirë. Do t'rregoj një shembull konkret që ka ndodhur vitin e kaluar në Haxh. Në Haxh, një haxhi nga Kosova, konkretisht nga Ajvalia e Prishtinës, do thot me haxhit e Kosovës po ishin do se ditën e Bajramit është pak vështirë edhe njerëzit të lodhën traskapitën, ishte nda bi grupës dhe kishte met anësh. E takot me një hoxhë, më thonë shkupit, Molla Feridin, që do thot është i njohur në organizimin në haxhit. Edhe e merë Molla Feridin, ma gjitë e vetë, këtë haxhiun e Kosovës, e qojnë të hoteli vetë, hinë në banjo, shpërlat, i ndronë teshat e veshë, do më thonë teshat tjera, hanë bukë edhe nisin më abetin. Kërë nisin më abetin, dëllin se Molla Feridin ka hangër iftar para dy viteve të ki haxhiu në Ajvali. Edhe kur miret vesht e të shki plaku haxhiu i emocionuar nga rasti, thot baba më ka thonë buka e dhantë nuk humbë. Nuk ku t'i shtresht i buk dikujt mi dhonë, a e nuk humbë si e mirë, ka me t'u këthy. Thot e dashti Allahu dhul gjelal ma kthej këtë mirë midis qabës midis mekës. Pra t'jene të bindur vlazër, se cili për neve që bënd vepra të mira, ka me gjetë. Në dunjo para se me gjithë të Allahu dhul gjelal. Dhe për këtë shkak, nuk duhet na me qenë kopratës, për duhet me konë gjymert, me shtru sofer, me thirë mësafir, si që ka qenë puna Ibrahimit a.s. kur s'ka ongër vetë, me dhonë sadaka, me dhonë zeqat, me ndimu studentit, me ndimu të rijut për të umartue. Kush ka mundësi, sa ka mundësi, të ashtë na mundësit janë të ndryshme. Ama për e që të keshë mundësi, me ndimu dikujt një moje, ndërtimin e gjamijave, ndërtimin e shkollëve, ndërtimin e rrugëve, botimin e librave, shpërndarjen e materialeve të ndryshme për davet, interneti, për krajën e internet, kemi lloje të ndryshme që me parët tona na ka mundësi për shembull me bën një punë shumë të madhe dhe me vituni se vap shumë të madh tunet në shtëpinë tonë tunet në karikën tonë. Bujaria ndikon në eliminimin e shumë veseve të këqija, siç është zilia e fukarave kundër pasanikëve. Se fukaraja kur e shef pasanikën tu dhon mas saltanateve, mas gjërave të panevojshme, fillon me zilu, me e pas zili, fillon me pas inati, fillon me e shonë, dështë të mëllon, është i gachem edhe me vjedhë. Pse ti lejon që a i fukaraja ti bëjë këtë gjunaj? Kurse ti, ka mundësi me sadakan tane, me zeqatin tanë, me kontributin tanë, me ndimën tane, me një mu që edhe a i me konë zemër gjonë, edhe a i të shka me dhonë ki pasaniki, po unë e lodhë në për me fitu këtë pasuni. E disa manovrim e bëjë disa vite pasuri. Êshtë e vërtit, se nuk fitohet pasuri e letë ama, të i qatë që ki fitua, Allahu ta ka qëjtë e risku, se mësë me pas dashtë, Allahu së të kishtë e qëjtë, dhe ti e din ma mirë. Je mundu me bo asë i manovrim e shumë herë, mirë për jo që gjithë ka korë suksesa i manovrim. Pra qëkak, di se është bereqet për Allahu, subhanahu ta'ala, dhe mundohu që, dhe mund të ndashtë atë pasuri, edhe me fukarat që fukarat të jenë të knaqët me ty dhe mësë mendojnë kësi mendimet gabuara kundër i teje. Normalisht, mendjemadhësia e pasë negre kundër fukarave dhe kjo është a i sërimën me fukara, apo stilin së vërtej me fukara. Jo, ti si pasanik është shumë e udhës, është shumë fetare, është shumë njerëzore, është shumë humane me ullë në mesin e fukarave, me hangër me ta, me pi me ta, me bu muhabet me ta. A nisi e fukara, ata e njerës. Edhe ti ndoshta deri dje ke qenë fukara. Ndoshta deri dje s'ki pa shka me hangër, shka me pi. Ta qeli Allah u riskën ta shumoni i posë një haroj fukarat, jo. Jo, se kështu nuk banë, se nesër Allah të amër pasurin. E kthesh prapë si ke qenë fukarat, qka banë ti pasaj? Ku shkon ti pasaj? Andaj kemi nevoj që të ndalim këtë qështje, edhe të mund të kuptojmë se bujaria largoj ka veset të mdha për njerëzve. Të mund largon zilin, edhe inatin, dhe idhimin e fukarave, kashizenginave, pasanikve, edhe largon me ndjemalsin,
do të thotë edhe në çmimin që u bën pasanikt pastaj fukarave. Bujaria gjithashtu ndikon në mbulimin e tmetave. Se sesili për neve ka mangësi dhe tmet, ama me gjymer të lëkun tanë, me bujarin tonë, me fistikrin tonë, me dorëdhënien tonë, ti i mbulon tmetet e tyre. Imam Shafiu rahimullahu taala, i cili mes tjerave ka shkruar edhe poezi, ka thonë: "Wa in kathurat uyubuka fil baraya tasturu bis sakha'i fa kull 'aybin wa sirruka an yakuna laha ghita'un yughatihi kama qila as-sakha'u." Nëse të shtohen të metat në ruzën toksor, me bujari e mbulon çdo të met. Sekreti i duhet të ketë mbuloj. E mbulesa më e mirë është bujaria. E shikoni? Jo, ketë gabimet, mangësit, s'ka njeri që s'ka gabime, ama me bujari mlohen ato, edhe të besimtari dhe më thonë, ka një mbules për gabimet dhe mangësit e tia. 4. Njeri u bujar është afër Allahut dhe Gjelal, është afër krijesave të Allahut, është afër gjennetit, kurse kopraci është kundërtën, është larkë Allahut, larkë njerëzve, larkë gjennetit. Po, se inë Allah karibu minel muhsinin, Allah është afër atyre që bëjnë mirë. Pra, gjumirti, bujari, ai që bën mirë, është afër Allahut. Normalisht, ai që u bën mirë njerëzve, është edhe afër njerëzve. Se ti që u bën të mirë njerëzve, njerëzit afrohen te ti. Po edhe ti për me bëu atë mirë, duhet të afrohet ata. I afër me njerëzit. Edhe normalisht, ai që është afër me Allahun, që u bën mirë njerëzve, është padyshim edhe afër xhenetit, i cili domethën është i përgatitur për ata që mundohen me ndihmu këtë din, mundohen me ndihmu muslimant, kudo që janë, fukarat, edhe të ngratët, studentët, edhe beqart. Pra se cilët kategorit të njëzë mundohen me ndihmu me pasurin që e ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. 5. Bujaria pastaj është enderlidhun edhe me vepra, edhe me vlera tjera të mira të mdhaja, si kurse, do më thonë, njëri u bujar vepron me fjalë, vepron me butësi, sillet me maturi, i kryen detyrat që kanë ndaj njerëzve, pra domon edhe bëhet një pjesë e vlerave të shumta, të mbutësia, maturia, fjalët e bukura, fjalët e ëmbla, këtë këto i ka njëri që është bujar. Njëri u bujar është modest, nuk është mendje madh, nuk është krye lart, është i afërt me njerëzit. Kjo do të thonë që me konfuri ka vetë, është trim dhe krenar, sepse njeriu e humb trimrin dhe krenarin me lakmin e tij të madhe që ka për të mjetet e dynjas. Ama ai bujari është krye lart, është krenar, është trim, nuk e ul kryt para askujt. Edhe është modest ndaj njerëzve, por ndaj zullomçarit, ndaj interesgjis, domthonë e ka unin e vet, e ka egon e vet, pse se nuk varet prej askujt. Nuk e ka shit veten e vet për një fotelje, nuk e ka shit veten e vet për një karike, për një post, për pak parë. Jo, ai është krenar, është fisnik, është trim i godhimshëm, ja thot llafin sy. Nuk turpnohet prej askujt, pse se s'ka nevojë ai mu turpnose, ai ka bo mirë, ai ka dhon kurkuç si ka marr. Edhe kjo është gjithashtu një e mirë që ta sjell bujaria në zemrën tonë. Pra çka mundohu me qenë dora që jep, jo dora që merr, se dora që jep është e naltë më, e dora që merr është e ultja. Andaj bonu pe atyre që janë naltë, jo pe atyre që janë poshtë. Bujaria sipas ligjit të Zotit, bujari i vërtet jeton një jetë të këndshme. Si përfundim e ka për kujdesin e Zotit e Allahut xhelal për të, dhe nderimin që ia bën Allahu dhu xhelal atij. Pasi që është i mëshirshëm për të varfurit, skamnorët dhe të ngrohtët, kujdesej me i bë ata të lumtur, mundohet të fut gëzimin në zemrat e tyre, mundohet që t'u jep të mira dhe të bëhet mira, ashtu siç ki u kujdes për fukarat, ashtu Allahu kujdeset për të. Nëse ki është kujdes që ai mos të jetë i ngushtuar ditë natën e Ramazanit apo natën e Bajramit, ashtu Allah mundohet ai mos me konkur i mërzitshëm edhe i ngushtuar. Ashtu sikur se gëzohet, e gëzon fukaran me ndihmën e tij, ashtu Allahu e gëzon këtë besimtar me ndihmën dhe përkrahjen e tij. Pra, sikur se është mundu kimi u bë të mirë njerëzve, ashtu Allahu e shpërblen këtë njerëz me të mirë. E ka dallim të madh mes asaj që e bën njeri dhe asaj që e bën Allahu Dhul Gjelal. 8. Bujaria nuk kufizohet vetëm në shpërndarjen e pasurisë, por ka do më thënje edhe matë gjana edhe në nënkuptën lëj lëj kontributesh. Për e tynve për shembol, him lari e borgjeve. Me alo borgjën dikujt është edhe kjo bujari. Për shembol, dikush ka borgjë, edhe gjatë ko nuk ka mundësi me këthi borgjë. Thuti, djali mirë, pse ki him borgjë, vëllaj po nisa shpin me ndreqë. Vallaj nisa një punë me bo. Vallaj dështa me shëru babën apo nonën edhe u desh me marë borç. Mire po s'po mrin, rogën e kam, po është e vogël, e që 2 vjet, 3 vjet, po i premtë njëri s'po muj me realizu premtimin, po i dalë për fjale, edhe vallaj shumë në gusht për e një vetën,
E thot, sa e ki borç për shembull 500 euro, 1000 euro. Borçin e ki të lam. Ku është filoni? Që? Që 1000 euro, sot e kësaj dite mos ki borç, ky s'ka ty borç. Domthon edhe kjo është bujari. Edhe kjo është një kontribut shumë i madh që na duhet me hulumtu raste që kanë njerëzit borxhe të arsyeshme, jo borxhe për komar, jo borxhe për vjedhje, jo borxhe për punë të këqija, po borxhe thjesht për punë të zorit. Dasëm i ka ndohë, vdekje i ka ndohë, shpi ka ndreq, zanat ka fillu, punë ka fillu, smundje ka pas, për të raste ka borxhe shumë, atër minimumi i largu borxhet është shumë punë e madhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Kais ibn Saadi radhiyallahu anhu, ishte njëri i dalluar me bujari. Njëherë ishte shumë i smund. Edhe nuk erdhi në vizitë askush në ziarret e tij. E kjo mërzit thop, se besëm vin shokët me pa mua, çka i ndodhi aty ve? Deri dje keti kisha për rreth, e tash njëri pi shokëve i tha, "O Kais, tha, shokëve tu i vjen marrë me ardhë se keti janë borxhletë ti. Tha të kanë shumë borxhe, e tash ti je i smund, aty vjen marrë me ardhë me të pasë kur të vin, kimi thon ti ku është borxhi se ti kthi?" Ah, thot Kaisi, Allahu e shkatroft atë pasuri e cila i largon shokt vlazin nga vizita. Thot, çka ndodh ai pasuri që unë së nëri me shokt e mi rahat? Ata janë largu për mesëm, kanë borxh mua. Edhe urdhnoi një njeri që kishte domethën si sekretar të vetin apo arkator të vetin, thot kush i ka borxh Kaisit, le ta din se Kaisi kejt borxhet va ka fal njerëzve, as kush mos i ka borxh. E sa u përhap ki lafin në katun, në atë vendin ku jetoj ke Kaisi, deri në akşam veç u mosh shpia, u mosh obori, kënë të e thirë deri njëzit të ardhë me vizitu Kaisi, se shumë veta vë kishtë një mund, kime pasu në vetë, edhe shumë njëzit kja kishin borç, edhe kure mërë në veç ju ka folë borç, atëre ata kishin ftyr me ardhë me vizitu Kaisi edhe me u gëzue bashkë me te. Normalisht edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu një rast, që në ditë në kiametit do të bini njeri për me dënue. E kanë mi thonë, a kine e vej për të mirë? Ka thonë, vëllaj, nuk e di, ama unë e kisha, do më thonë, atë djemë të mi, edhe u kisha dhonë borxhë do njerëzve. Edhe kur shkojnë djemë të mi me mbledhë borxhin, me këthi pra borxhin, thëshin me, o, babë, filoni, si ka rejnet me këthi borxhin, s'ka mundësi, qka të bëj? I thësha, unë e falja ati borxhin, se ndoshtë Allah në e falë në e vegjonat. E thëtë, Allah, o gjallë, mas i tiva ki falë borxhin, ativi që ka kam pasë zërë, unë e sot i falë i gjonat, ku ki ti zërë. Edhe shikoni, si të bësh, ashtu edhe botë. Andaj, bujaria, do më thonë, qenë ka edhe larja e borxheve. Në bujari hin edhe rogën që e meriton për shkak të punës që ke bërë. Për shembull, ti e ke bën një punë te pronari jot, te gazda jot, a më shef se aty s'është ecë puna marrë dhe ka ngushtit, ti thua ta falim në rogën time. Këtë punë e lë, domethënë kontribut për kompaninë, për firmën ku punojnë, për dyqanin ku punojnë, për gazdën që punojnë. Dikush ka më thonë, "Hoj punë çat rrokë, çat, nëse ke mundsi." S'ke mundsi, mos e fal, ama nëse e fal, edhe ajo është pjesë e bujarisë edhe gjymërtllëkut tan. Në bujari hyn edhe veprimi për t'ia kryer nevojat njerëzve dhe për t'ia larguar brengat dhe mërzia që i kanë. Thot Hasan Basriu rahimullahu taala, "Lian aqdi hajata akhin li uhibbu ilayya min an a'tika fi sana." Me a kry një nevoj, vlau tim, është ma e dashë për mu se me shku me bëjt i kaf një vjet në gjami, në qaba për gjami të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të t'ja krysh një punë, një zorë, një siklet që ka dikush për muslimanve me pasurin tone, kjo është një shpërlim i madhë që t'ja ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuse Ibn Munkederi, rahimullahu ta'ala, thot, Ejul amali e habu i e kam pyt, ejul amali e habu i lejk, cila pun është me e dashur për ty, ka thonë i të khadu sururi alë lëmuëmin, ta gëzoj një besimtar. E i kanë thonë, ej i dunja e habu i lejk, cila pjesë e dunjës është me e dashur për ty, ka thonë el ifdalu alë lë ikhwan, tu bëj hizmet vlazive të mi, me atë që kanë mësim me bo. Dhe mon, dunjojën dhëtë pse edu për shkak të shërbej muslimanve. E cila vepër është më e dashur te ti, ti gëzoj musliman. Domthonë ti shërbej dhe ti gëzoj musliman, janë vepra të dashura për Muhammed ibn Munkadirin rahimallahu taala. Imam Shafiu rahimallahu taala thot: "Wa afdalu an-nasi ma baina al-wara rajulun tuqda ala yadihi lin-nasi hajatu." Njeriu më i mirë në mesin e njerëzve është burri i cili ua kryen nevojat e ndryshme njerëzve që i ka për rreth. Në bujari gjithashtu hyn edhe shfrytëzimi i autoritetit tan për të ndihmu dikujt, për të ndërmjetësu për dikën, për t'ja kry një pun dikujt, për të ndihmuar të shtipurin, të doptin, të ngratin, e kështu më radhë. Dhe thot, tash, unë ndoshta pasurin nuk kam, ama kam autoritet si hoqë,
edhe vjen dikush thot, oh hoq, me filonin ka një borç, ka një problem, nuk mundet e me sos, a shkon bën rigja të ma kryje, shkon ti me autoritetin tanë dhe kryin atë pun, ose ka nevoj dikush dikun në kryin e pun, edhe aj se njef atë, ti si hoq, ndoshta, apo ti si biznismen, apo ti si politikan, apo ti si kretar komune, apo ti si detor shkolle, ke një autoritet, shvizoj autoritetin tanë për mja kryi punën muslimanve, dhe të nderuar besimtar, derat e shpijave tona du të me konë qelë për ata halegjit, për nevojtar dhe ata që kanë siklet. Dyrët e gjamijave tona du të me konë qelë për ata që janë halegji, që kanë siklet dhe që kanë nevoj. Dyrët e shkollave tona du të me konë qelë për ata që kanë halë, kanë siklet dhe kanë nevoj. Dyrët e komunave tona duhet me të gjenë qelë për halëgjit, për nevojtartë, për ata që kanë sikletë. Dyrët e vendeve të pushtetit, administratës, ministrive, duhet me konë qelë për ata që kanë halë, kanë nevojë dhe kanë siklete. Fatkecish, sot që ka pëndohë, interesi për i prish njerëzit. Rëshveti sos pun, ati ku nuk sos pun, autoriteti, respekti dhe dhe më thonë fjale Allahot dhe gjerët. Fatkecish, dhe janë përmbys gjonat. Na, dikush ka me thonë po të mërzisi njerëzit. Është e vërtet. E kanë lodhë njerëzit për nga medin, e së përna lodhin neve. E tash, normalisht puna me njerëzit është e mundeshme, është e vështirë, ama me sabër, me mështetin Allah, me urtësi, do t'i dëllosh edhe ata që në halëgji për një me dhe ata që rrejnë, edhe ata që kanë sikletë për një me dhe ata që mashtrojnë, edhe ata që kanë nevojë për një me dhe ata që improvizojnë. Jeta është shkollë, mësohet njeri, ama duhet me pas sabër dhe me lejen dhe ndihmën e Allahut dhul gjelal arrin dhe të suksesja dhe dhe të përmi, andëshvizuj autoritetin për me ndihmu njerëzve. Si kështë dhëtë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, ishfa u të uqeru, dhe në mjetësoni që të fitoni se vapet e Allahut dhul gjelal. Kurse Allahut dhul gjelal thot, men jeshfa u shefa atën hasene, jekun lehu nësibu minha, wa men jeshfa a shefa atën sejje, jekun lehu kiflun minha, wa kanë Allahu ala kulli shein mukita, kush e ofron një ndihmë të mirë, një ndërmjësim të mirë, ka hisën nga jo e mirë, dhe kush ndihmon apo ndërmjësim për të keqe, ka hisën nga rkohet ma të keqe, Allah është i plotfuqishëm dhe çdo gjëje që ndodhë, e Nisa e 85. Bujari është edhe shvizimi i pozitës dhe kryetarëllëkut, të cilën e shvizon për interes të njerëzve, për t'ja kryer punë atyve. Bujari edhe grada më e lartë e bujaris është shpenzimi i diturisë. Kjo vlen për neve hoxhallart, kjo vlen për intelektualt, për profesor doktorat, për arsimtarët, për profesorët që dihen që të ka dhënë Allahu dhe dihen që e lodh për të, ja jep me sinqeritet nxënësve në përshkolla, majnë e men. Kjo është përgjegjësi e madhe. Ti që je, do thot, përkthese në qerdhe, ti që je arsimtar në shpillore, ti që je profesor në të mesme, ti që je profesor në fakultet, ki përgjegjësi që diturinë që e ki të japsh me gjymertlëkun më të madh edhe na hoxhallart. Kemi përgjegjësi që diturinë që e kemi, që e kemi marrë vite me radhë, të japim në mënyrën më të mirë, në mënyrën më të bollshme, në mënyrën më të dobishme, se kemi përgjegjësi, është amanet dhe kjo është gjymertlëk i madh që ndoshta dikush nuk e vlerëson mirë, po na duhet ta vlerësojmë dhe duhet ta japim me lejen dhe ndihmën e Allahut. Stimulimi njerëzve në vepra të mira është për bujarisë. Bujarisë e fshehur dhe të lavdruar është edhe bujaria e shpirtit, duke e mbrojtur atë nga zilia, duke qenë altruist në vlera, duke dashur vllahut tën atë që don vetes tone, duke urrejt atij atë që urrejnë vetes tone, duke u ja dhënë mundësi, duke u dhënë shans për inovacione, për biseda, për pjesëmarrje, duke u gëzuar me suksesin e tyre dhe duke u mërzit me dështimin e tyre. Kjo është fotografia e fshehur e bujaris, të pakt janë ata njerëz që e kuptojnë këtë gjë dhe veprojnë si pasaj. Fatkeqësisht zilia për i prish njerëzit. Shem një tregtar, e merr vesh një kolegë ka ecë për para, i dhënohet, mërzitët. Jo, bë vëlla, gëzohu, se nëse ai ka ecë për para, nesër edhe ti kemi ecë për para. Nëse ai ecë mrapa, edhe ti s'kemi pas punë. A ne kur ai ka punë, e tjetri ka punë, kemi pas edhe ti. Nëse ai s'ka punë, s'kemi pas edhe ti. Edhe hoxha lart njëjtë, nëse ka dikush xhamat, gëzohu, se sot ai ka xhamat, nesër kemi pas ti. A nëse ti mërzitet se ai ka xhamat, nesër edhe ti s'kemi pas. Andaj gëzohu kur ecë dikush për para, kjo është bujari e madhe. Normalisht njerëzit ndahen kategoritë të tipit shkurt, për shkak se koha do më thonë nuk në ndihmon. Dikush shpenzon në mënyrë sekrete,
edhe kjo është më e mirë se me shpenzu publikisht. Dikush shpenzon dhe ka haru se ka shpenzu, e dikush shpenzon dhe e man mend që i ka bo mirë dikujt. Dikush e bën shpenzimin më njerë ku ka nevoj, dikush shkon edhe mendohet, ka dalim mes tyve njerëzve. Dikush i jep ative që i njef dhe ative që si njef, së është më rëndësi. Dikush e ndihmon vetëm atë që i njef, edhe këtu ka dalim. Dikush shpenzon edhe është i kënaqsh me këtë vepër, e dikush, të më thonë, shpenzon për ndihin diçka në zemën e ti. Dikush, do më thonë, kur shpenzon, a i gëzohet, pse ka ardhë rejni me ndimu dikujt, nuk mërzitet me këtë gjëmë. Pra, këtu janë për gjërave që në mënyrë të qartë, e të regojnë burërin e njeriut dhe thellimin e ti në bujari dhe vlerat të bujaris. Që u bën mirë atyve që janë edhe armiqt e ti. Jo vetëm atyve që i ka miq, por edhe armikut mundot mi bo mirë. Dhe thot imam i Kajimi rahimahullahu taala, mënyra me e mirë më balafaqu ma atë që ta ka zili është i bësh mirë ati që ta ka zili, se kjo e myt ata. Dhe kështu kanë qenë ulemat. Ibn Taymija rahimahullahu taala e ka pas një kundështar të rep të vrasht në Damask, në Sham. A gjdere ka fol keq për Ibn Taymijin, bile ka qenë shkak për mu burgos edhe mu maltretuaj. Kur vdes, vindo në zanës të ti të më vrapu, dhe në ohoq, ka vdek dushmon njët të ashtë i mirahat. Thët, jo, dhe të më sfolë në kështu. Thët, ku është familja vetë, e qënë të shtëpia ti, shkon e jep në gushlime, dhe thët, ju të gjithë, gruja dhe fmit, jeni kujdesin tim, sa tjeni gjallë. Oshë mundu mi bo mirë edhe ati që, dhe i deka qenë kundështar i hapt i ti. Dhe, grada me e lartë e bujaris, është kur njeriu ka nevojë të madhe për atë pasuri. Ai vetë ka nevojë për ujë, për bukë, për parë. Mirë për e shërë tini që ka nevojë sa ki, ndoshta ma pak se ki. Ki ja jep pasurin e vetë ati dhe e privon vetën nga gëzimi asoj pasurije. Dhe më kjo është kategoria me e lartë që quat altruizm el itharë. Pra këto janë disa sharime të ndëruar gjemat, të ndëruar vlezër, që i themi si këshil që në këtë Ramazan të fisnikrojmë shpirtin tonë. Të bëhemi bujarë, të largojmë këpracin nga mendja dhe zemra jona, të ndihmojmë të tjerëve, akrabave, farefisit, kojshive, dashamirve, kolegve, kudo që kemi mundësime ndihmu të ndihmojmë, është muj ku hapët dyrt e gjenetit, letë hapët edhe zemra jonë, është muj ku shëtën Allah rahmet, edhe na të shëtëm rahmetin tonë dhe atyve tjerëve që kanë nevoj për rahmetin tonë, e kështu që të bashku të bëhemi të dashur, të lidhë njëri me tjetërin, bashkë njëri me tjetërin, e të fitojmë edhe rahmetin Allahut në dunja dhe të fitojmë xhenetin e tij në ahiret. Elusim Allahun subhanahu wa taala të na ruan nga kopracia dhe të na shpëton prej kopracisë, na bën gjymerd dhe bujar në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, na bën bujar siç ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri, e Omeri, e Othmani, e shokët, e ti fisnik dhe bujar. Elusim Allahun në ebkhej dhe breqen dunja dhe në ahiret. Zotë ju shpëvlet dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.